Jo, ne na përsëritëm po të njëjtat probleme, po të njëjtat defekte. Infrastruktura, thatë ju. Infrastruktura është një nga problemet kryesore që kanë ngritur operatorët turistik dhe i rikthehen po prap. Kanë tjerë ndërtimin çdo sezon vere, ku do ndërtime pa kriter, qoftë edhe pa standarde, se sigurisht që gjithë bota punon, po jo kështu kap një rrugë 50 km dhe bëhet gjithën çarçaf. Ndërkohë që bota nuk lejon, thotë mbaron 1 km, pastaj okay, infrastruktura, pjesën tjetër. Pjesa investimeve. Dhe i pezullojnë në sezon. Edhe i pezullojnë në sezon, ka orare kur punon. A që i lënë mes rrugës? Nuk lejon, janë... Ka projekte, deri nga datë do ketë zbatuar këto projekte, pastaj ndalon. Që një nga problemet kryesore të ne kemi mangësi në struktura akomoduese dhe një sezon të ngushtë. Domethënë, kjo e bën Shqipërinë që të synoj të nxjerrë fitime në një periudhë 2-3 mujore dhe sigurisht që... Që reflektohet me çmime më të lartë. Reflektohet në një ambulli çmimesh. Po. Dhe kjo bën që ti të mos marrësh atë që pret.